Jeni bërë faktor në tregun më të vështirë dhe më të pasur të gjithë kontinentit që është Europa Veriore, vendet nordike. Në të gjitha vendet nordike, ju jeni prezent. Nga ana tjetër, sot, vetëm këtë vit, ne presim që të mbyllet viti me 32 plus subjekte të licencuara. Sa ishin kur filluan punën bashk, dhe sa janë sot, kemi 720 subjekte të formalizuara, dhe kemi një potencial të jashtëzakonshëm në kushtet kur, po të shikojmë sot shifrat, e kemi rritur eksportin 239%. Dhe me që jam këtu me ju dhe kam gjitha shahit këtu dëshmitar, po ju them gjitha tyre që e shofin Shqiprin e punës nga portalet, nga kanalet, nga rrjetet sociale, që paga më e ulët që ju jepni për të punuar në Peshkin, është 800.000 lek, është shumë. A ka njëri këtu që nuk ka nevoj për punëtor peshkimi? Gjithë ka nevoj për punëtor peshkimi. Sepse kjo është një ekonomi që po rritet dhe do vazhdoj të rritet. Dhe ku i gjeni punëtor? Me 800.000 lek paga më e ullët në Turqi, në Egjypt, vinë nga Turqia për të punuar këtu në Shqipëri. Vinë nga Egjypti për të punuar këtu në Shqipëri dhe disa me diploma kristali që pretendojnë që janë jurist, kërkojnë punë, s'ka punë. Jo ma, ja, të vinë të trokasin në dyer dhe industrisë peshkimit dhe nëse janë gati të punojnë, e kam punën këtu.